Pas gati 2 dita ratisje, forca speciale kanë varë Gazmir Markun, autorin e plagosjes së një polici në Durrës, në një shkëmbim zjarri me të në zonën e Kënetës. Që prej orëve të para të së dielës, policia e qytetit bregdetar dhe forcat rinea kishin blinduar periferinë e Durrësit dhe i kishin izoluar atë në një banesë në zonën e ish Kënetës. Pas lokalizimit, 32 vjeçarit Marku është bërë thirrje për të dorëzuar nga efektivët e forcave speciale, por ka ndodhur krete kundërta, kur Gazmir Marku ka hapur zjarr në drejtim të policisë, duke rrezikuar jetën e oficerëve. Të ndodhur në këto kushte, forcat rinea janë kundërpërgjigjur me armë 32 vjeçarit, i cili po qëllonte nga një banesë në lagjen 17 të Durrësit. Pas ndalimit të shkëmbimit të zjarrit mes dy palëve, është konstatuar se 32 vjeçari kishte mbetur i vrarë. Si provë materiale në vendngjarje është gjetur një automatik dhe dy krerë me fishek. Orët e para të ditës së diel Marku qëlloi mbi një punonjës policie, të cilët kishin shkuar për kontroll në banesën e tij në zonën e ish Kënetës, pas denoncimit për një tentativë vjedhje me dhunë në një lokal në spital. Ndërsa autori arriti të largohej me makinë nga vendi i ngjarjes, por arratia e tij ka zgjatur më pak se 48 orë. Marku i ekzekutuar nga policia ishte një person me precedent penal, si vjedhje për dhunime dhe dhunë në familje. Një numër i madh efektivash policie dhe një helikopter u angazhua në kërkim të agresorit, ndërsa u vendosë edhe një shpërblim prej 5000 eurosh për këdo që i jepte informacione që do të çonin në arrestimin e Markut. Trupi pa jetë viktimës është shoqëruar për në morgun e spitalit të Durrësit, ku do të bëhej edhe autopsia për para se trupit i kthehej familjes.